Kujdes aty se ka shesh xhirimi, Aleksa. Aleksa. Kujdes jashtë se ka shesh xhirimi. Kemi film, kemi film. Gjë, nuk e di pse sa herë që përmend Alexa më vjen të them "fuck 'em up". Opa, filloi filmi. Kërciti. Tëdën. Po aq. Iki çiko Erik. Ja, jo, Eriku s'i prish punë, po është kjo Alexia që ndoshta. Op, edhe... Jo, po na zinte pamjen Eriku. Po kaq është. Shpara zgjati më shumë. Zgjati, e? Unë them që po dhe mund të... Po e kanë marrë sinjalin ato, me pra ne, që duhet bëjmë. Unë them që dhe kemi humbë ndonjë gjë ke krevati, për shumë. Ja, akoma. E di kur ta bëjnë ata? Ta them unë. Ha. Mund prime, kur të shpëtoj ajo. Ose te dera, kur të iki. Shpirti, lufto dhe për mua, ky Big Brother është joti. Po ça sensi ka aty? Po të shi, është kështu pra kjo. Si shok, e ke pas si shok pa të dera. Ah, më mirë, shyqyr që u zgjeru ky muhabeti jonë që jeni mot, jemi motër e vlla se. Po, po të kryhet pak, ne? E kryem. E kryem. Se kush e di, domethënë, ça mund të ishte thënë. Si u bon vrera të ti je team Ina tha ajo, apo team Stelina? Po jam me motrën, i thash, unë s'kam të bëj. Vrer. Po ça interesi ke ti që flet për mu? Kam, kam, i thash unë, po s'ta tregoj. Ti do rrish tu mrena, i thash. Desha me thonë, po ti, po ti është tu e vënë gjumë, djalin.